Pak ma bu një gjiro dit e dhoma në rathismetit nuk ku bëjke. Princesh! Doç, se nisha gjenç. Doçke! Se pra po rrën vaqa tja? Për djeli, zdo në djeli. A, po la se qkri të zamër të psh. O, ty rrali pura aftu, pësimarun. Gjenda. Ta jo me shpin. Veç kur, a ke po shpaj, se me bati mantel dhe të të mra, po shtu për mëndurë, po i qështu, tëk, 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 tëk. Kam një përshtypje që shumë keni dalë. Kena dalë keq. Për? Me qatë kanë pranë që... Me qëta që... E kanë në gucë e kështu. Kanë mërë kështu kanë gucë? Tam, që e bënë ma të partë pjesën kështu të fanë? Shumë... Ja, ja, ata fanë sësh. Veç krejtë kënë kena kesh, veç u shke falë të kesh. Me kesh me dikë, përshë. Se kena të prukë, shumë mirë e kohë qika. Me qitë kja që ata. Shumë mirë e kohë qika. Qikja është përqeshje. Qa përqeshje me mi ashtru dikune të pinë? Jo, na që përqeshjem shumë. Po, po tash, për ti kanë edhe me mumë, unë është me kishtë të ditë. Po, vëtës ti e njeri në sënë, me ty është normalit, tash për mështë keshë kuptonë. Për ditë pëse për përqeshjë. Kish edhe ka me kisha e me mullë me to dhe... Se une e ku mullë edhe i ku më folë, bile publiko e den i ku më folë. Edhe në qëmë se kishi e qesë në që edhe i ku më folë. Marë e une s'kishi me na të cilëm, une kishi me flore, me muabete, me... Kërë të gabon dhe qka... Jo, të sanë s'ke bo, është... Ok, të kishë, ka më ka bo të shumë sanë që... A, të si di, une. A, ma zemë të të dhe i zemë. A, të të ashe mon për gjithësi, se cilë për vete. A den veç pëse po mujmë, a den veç pëse pedim, a den që mujmë a me boqa, të në pebojmë, është shumë e ligë. Hajde Shqipe! Mu së jam pjesë. Asë në s'ku duhet që më kamë bala pjesë shumë. Ditën e parë, më ka... më kam rapër në të shumë.